po dhe Hana do ta dije. Edhe diellit do të ketë pa. Se për qark, kësaj rrokullie, si shqypnia I vend nuk ka. Universi Fishta. Cikël emisionesh, kushtuar At Gjergj Fishtës në 150 vjetorin e tij të lindjes. Ideja dhe realizimi Kozeta Hoxha. Konsulent Profesor Dr. Lek Sokoli. Kryeredaktore Ermenita Safa. Ja ku erdhëm përsëri të nderuar miq në Universin Fishta, një univers I tërë dijesh, vlerash, talentesh dhe pasionesh, të gjitha në një emër, At Gjergj Fishta. Po kush ishte Gjergj Fishta? Ky Homer shqiptar I lahutës së Malcis. Ky autor vargjesh legend, kushtuar at dheut shqipnisë gjuhës shqipe. Ky hartues I alfabetit shqip më 1908-ën, themelues I revistës Hylli I Dritës dhe gazetës Posta e Shqipnisë. Diplomati dhe politikani, përkthyesi dhe piktori, poeti I madh kombëtar. Përse të gjitha tek një njeri? Ishte gjeni I lindur apo personaliteti formuar në rrjedhën e jetës së tij? Çfarë e bëri Fishtën atë që ai është edhe sot? Pra sot është rasti ta njohim më mirë atë që do të renditej më vonë ndër figurat më të rëndësishme dhe më të fuqishme të letërsisë së gjysmës së parë të shekullit të 20 dhe ndër personalitetet më të mëdha kombëtare. Universi Fishta. Kritik. Universi Fishta. Pra sot do të njohim më mirë Gjergj Fishtën, që kur ai lindi dhe derisa u formua dhe u bë ai që njohim të gjithë. Dhe për këtë kam derin të kem të ftuar studiuesin fishtolog, shkrimtar dhe kritik letrar, autor I rreth 37 veprave, disa prej tyre që mbajnë emrin e Fishtës, njohës I mirë I jetës dhe veprës së tij. Autori librit të fundit, At Gjergj Fishta, vende, vite, vepra. Me mua në studio, doktori I shkencave në letërsi, Tonin Çobani. Profesor Tonini, përshëndetje dhe mirë se erdhët. Përshëndetje dhe mirë se ju gjeta. Është kënaqësi për mua që në rastin e 150 vjetorit të lindjes së Gjergj Fishtës, të njepet mundësia të them diçka më tepër me gojë, se sa kam thënë me shkrim e vepra që kam botu. Më lejoni t'ju komplimentoj për monografinë e fundit At Gjergj Fishta vende vite vepra. Përshëndetje, falenderoj. Një nga më të mirat, por ajo që më njëherë më bën përshtypje dhe dua që t'ju pyes, është si ka lindur dashuria juaj për Gjergj Fishtën? Apo më mirë, ku e ka burimin kjo lidhje ngushtë me të? E vërteta, domethënë të jem të klasë shkurt. 22 vjeç kam qenë mësues letërsi në gjimnazin e Lezhës. Dhe atëherë Fishta ishte fundos krejtësisht përfryse. Asë një zguzote me përmenë, asë ma pak një mësus letërsijet, dhe ndi disa raste kur disa mësus letërsijet, ose njës tjerë intelektual, vetëm se kanë citu vargjët Fishtës, ose kanë përmenë Fishtën, kanë pas pasoja. Me këte kuptim duhet të them që kur kam kënë mësus në Lezhë, unë jam shmangë prononcimit për Fishtën. Kam bërë mirë, kam bërë keqë, kjo ishte zgjidhje që u bërë dhe kishte njerëz të cilët e dishin Fishtën përmendsh. Recitonin edhe në autobus. Kishte njerëz të cilët qiçin për Fishtën me një adhurim të habitshëm dhe kishin grumbulluar të gjithë veprat e tij kur edhe në biblioteka disa vepra nuk gjendeshin. Këto I kishin në shtëpi. Ka qelluar një herë në klasë një plak, thënë 80-90 vjeçar, nuk e marr vesh se si, por më recitoi këngë të lahutës Malcis. Dhe unë që I thamë, e dinë që ishëm vetëm klasë, e dinë I thamë që kujtë janë të kangë dhe ka pasoja, nuk më duhe gjamë e ditë, thëtë. Baba jemi ka recitu, unë I recitaj. Dhe I recitonte, a I kam përshqyvë se zdite asë shkrim e këtënim, por poezit e Fishtës recitonte. Do të rohesha të tërhiqesha, kam ba mirë po keqë ka kanë qëndrimi atëherë shëmirimi, dhe... Në fillim viteve 90, në fund viteve 80, fillim viteve 90, kur filloj më folë për Fishtën, unë merreshe me kulturën në Lezhë dhe u përpoqa të bëj edhe unë diçka për Fishtën. Dhe bëra disa gjëra që ishin të rëndësishme për kohën për ta
popularizu fishtë ose për ta kthyer edhe herë vëmendjen e gjithëve, jo më të disa njerëzve tek fishta. Së pari, bëra një dramatizim të lautës malcis dhe u vënë skenë në Pallatin e Kulturës në Lezhë nga amatorët, vetëm me vajzat lautës malcis. Që një njohje e parë dhe njohja e parë që me veprën, jo thjesht me fishtën. U bënë sa aktivitet edhe në Tiranë dhe në Shkodër dhe u bënë edhe në Lezhë. Dhe mua më ngarkun të bëj një numër të gazetës Koha Jon, do të buton të një kolë lesi, vetëm për fishtën. Ai numër gazetë do të qëjtë Gjergj Fishta. Më i mëndë që gjatë rrugës pat me këte vretje. Edhe Shkoda kishtë me numë si ne, një sezon shkencorë edhe një gazetë. Edhe më thatë Nikola, Tonin, e mërë dhe që Shkoda për detë me gazetë, s'kemi të gjdalin një me gazetë, sepse në Shkodra, në Shleza, edhe me fuqin intelektuale e tjerë. I thëmë në mora vesh dhe jam i bindur që Shkodra e bënë mirë. Por që ka mënë tru, që ka mënë kry, kishe ko që përpunojshë për të, s'ma mënë vejnë se ato e din. Dhe përfëndërish doli një gazetë mjafti mirë. Një gazetë që shqitë në 80,000 kopje, maj men që u ributu prapë sa që në subscribe, dhe shumë njës presaj morën vesh kush është fishta. Dhe kjo është lidhja ime me fishtin dhe një farë largimin fëdhimish, për postaj... Që thëma diçka tjetër që është shumë interesante. Një shok i imi mësues letërsie nga Vlora, njifet me këtë djalin që recitote dhe që kishte veprat e fishtës dhe mërë librat e fishtës. Më kishte thënë edhe mua, do me të sjell librat e fishtës, këto që jo. Më thëtë, do me të sjell ty që me vishësi lexoj. Po i thëmë, a ti i kam thënë jo, po ty të thëmë po, se ti nga Vlora, nuk je indoktrinu me ideologjin që për cilë të fishtë, që ishë ideologjin komtare, por me ato vishësi që kishtë në të kohë. Profesor, le të nisim duke e njohur pak nga pak cili ishte Gjergj Fishta. Shpesh themi që fëmijëria është përcaktuese në jetën e një njeriu. Madje nëse pyesin nga je, përgjigja mund të ishte nga fëmijëria ime. Mund të thuhet kjo për Fishta? Po, unë besoj se Fishta ka qenë një fëmijë i zgjuar, një fëmijë i talentuar dhe ka reflektuar që ishin në fillim jo vetëm aftësinë për të zgjedhë fjalën e bukur shqipe, ka reflektuar edhe diçka tjetër që ka pas prirje për artet figurative. Dihet që në moshë të mërritur ai ishte arkitekt i dy institucioneve të kultit, i franciskanëve në Shkodër dhe i Tiranë-Durrësit. Ishte arkitekt zyrtar. Po qysh i vogël ka një tregim, unë kam botu një diçka tjetër për fëmijën e tij. Sepse nuk më pëlqente një variant që pëthuhesh që Fishta nga bari u ba poet. E more nga barim që ishte me keca, me qingja, që punsh, dhe qunë në shkollat franciskane dhe pasaj u ba poet. Sepse ka një tregim tjetër që është i lidhur me Leonardo de Martino. Leonardo de Martino, gjëna që në shkollat tona prep nuk bahet, është i pari poet i rilinje sonë komtare me një vepër kun 500 e sa faqe. Shqip italisht. Leonardo de Martino është arbresh, por është një arbresh që jetoj shumë në Shqipëri, dhe në Shkodër, dhe në Lezhë, dhe në zonën e Zadrimës. Dhe ky përveçoj gjuhën letrare, nuk kam qef me thangë kënjishën, gjuhën letrare Shqipë, dhe gjuhën letrare Shqipë atëherë ishte gjuhë e Buzuku, gjuhë e Budi, gjuhë e Bogdani, gjuhë e Bardhët. Dhe kjo gjuhë Shqipe u përvecu shumë mirë prej Leonardo de Martinez, ta i haroj edhe dialektin e vetë, haroj dialektin arbërishten, haroj edhe italishten po, fëdhej me shkru dhe me përkëthy nga italishten në Shqipë dhe nga gjuhë tjera dhe në Shqipë, dhe la një vepër mëllështore. Êshtë vepra pare e rilinje sot. Mirë po duke qenë prifte, duke pas këto probleme, ne nuk e fusim programe, sepse deri në 24-shën e ka qenë zëvëm vetin në historinë letërsinë shqiptare. Ky është mësusi Gjergj Fishtë, mësusi parë. Ky e dalloj Gjergj Fishtën që kishte prirje për artet figurative. Pse? Kur fëmijë tjerë për lunin atë të obori kishtë se franciskanëve në Trëshan, ky ishte me një nuk, kishte marrë ca guraleca, dhe në ato guraleca po pikturon të qëfarë. Kishtë në Trëshanit që kishte përballë. Vjen padre Leonardo de Martino dhe i thotë,
Pse s'lujt me shokët ti, apo ti mjetë të umarë me këtë punë? Dhe me një herë, i solit ca gurë me ngjyra që i duheshin, gura leca me ngjyra që i duheshin, dhe përfundoj një vepër, po themi, instalacion, po nuk është vepër arti me tërku prirjet e ti, që kishte një njësi të veçantë për artet figurative ma vonë dhe të të regoj, do marë pjesë në ekspozit, të zgjidhët fitus, dhe i akurdoj një bursë për studim në Vjenë, etjerë. Pra, nga fëminia, lindi një rima. Pra, ishte lindi i tjilë? Shumë në jonë. Po, sa u bë? Kush e bëri? Çfarë ndikoi tek Fishta? Sepse janë shumë cilësi dhe talente të përqendruara tek një njeri. Rallë ndodhë kjo? Ka e fjallë përgjithshme. Fishta është artist, në kuptimin e plot fjallës. Jo vetëm në artën e fjallës, jo vetëm në artët figurative, por edhe në regjin e veprave që ka përshtat dhe që ka shkru vetë originale ose që janë përkthy. Sepse një dimension që e njohim pak të Fishtës është edhe teatri Fishtës. Libri parafundi që kam butuhën, teatri i Gjergj Fishtës. Është artë në vete, regjia është artë në vete, ne kemi qartë ashtë i të punë, dhe aja është një regjizor i cili edhe shkruan, edhe dramaturg, edhe vend skenë dramat e vete, edhe dramat tjera të përkthyra edhe të përshtatura. Pra, u bën artë figurative, u bën regjizura, u bën letërsia ka ata të vetat që është poezia, është proza, është teksti dramatik, sepse ne i dallojmë edhe tekstin dramatik, sepse është edhe poezi, por është edhe një tekst i veçantë që është parashikuar me lutje në skenë, ku marr pjesë në një farë mënyrë edhe spektatori, duke ndjekur lojën e artistëve që janë, nërkohë që regjizori fshehet, nërkohë që dramaturgu nuk del, nërkohë që skenografi nuk del, kjo është edhe skenograf. Dhe ka mjaft të shmi të veprave të tij, ka dhe foto madje që janë vënë në skenë. Pjesa më e madhe e njerëzve e identifikojnë Fishtën me poetin e madh kombëtar. Kur u zbulua talenti i tij në poezi? Po, Fishta u grupu më njëherë me disa student të ri, nxans të ri, që morën rrugën e franciskanëve. Franciskanë, kudo që i kanë pasë shkollët e tyre, kanë pretendu kulturë moderne, kulturë evropiane. Pra, nuk mjaftoshin duke qenë vetëm preftri që kishin një komunikim mjaft të thukun me popullin, por edhe përgadiqin të franciskanë të përgadiqin talentet në ishë. Për shumë, vëzëm një episod. Që atë kohë që studionte në Bosnjë, Fishta me këtë grupë shkojnë për vizitë për disa kohë në Austri, në Vjenë. Në Vjenë, një prej atyre franciskanëve vjenes i dhuron gjithë dhe nga i violinë. Me qëllim që të shikoj talentin e tyre në një që ka talent, ta zhvillon dhe mëtej. Fishta e drozoj violinë në vetë. Pse? Sepse nuk e njënte vetën ka që të aftë në këtë punë, por e një diventaf në pikturë. Dhe nërko që tjerë bënin violin, a i punonte në pikturë dhe thote nuk jam i keshë, marrë me thamë për vetë, nuk jam i keshë këtë punëtës. Kjo është Fishta që është artist, Fishta që është artist edhe me gdhenjën e vargut, edhe me gdhenjën e gjuhës në poezi dhe në prozën e ti, sepse ne harrojnë që Fishta ka dy vëllime voluminoze me publicistikë. Në qëse vepra Fishtës është në 10 vëllime, publicistika Fishtës ka 2 vëllime, kun 1000 sa faqe. Dhe ka pasmenu atëherë, por nuk e gjatë jeta sa mjaftushem, me më putu 2 libra, njeni për tyre bila shqyt sociologi, me qenë se Instituti Sociologik është promotori ti që në 50 vjetorit e Fishtës, është mjë që të përmenet edhe Fishta në drejtimin në sociologik të ti. Fishta vetë? E inicoj këtë loj titulli, apo... Kështi, ka edhe një diçka që nga i herë në nuk e kuptojnë mirë. Mes këtyre franciskanëve, vazri po i qujnë, fra qujnë ku janë tri këto, fra fratën, vla. Ka një mardhanje që pun t'i bëjnë përbash këta. E shë janë të organizumë, themi këshu ka në statutin e tyre, ose organizimin e tyre. Ma trit, kur plaket e të ma pleqë, ma pleqëve. Pleqët janë ma tepër për më dhanë mendime të veçanta atyre. Dhe në këtë kuptim, Fishta është lidhur me gjithë grupin e vetë dhe veprat e ti
I ka majt një për këtyre fretëve, atë Benedikt Dema, edhe Pashk Bardhi, një tjetër. I ka rujtë gjithë vargje që ka shkru Fishta fillimisht. Nga herë dhe të pashkru me vargje që i ka deklamu, sepse kishte një aftësi të lindur për të bërë vjasha, për të bërë vargje, për të bërë poezi. Të sigurisht janë poezi për shnetje. Një një ka ditë linjen, i uron me një poezi, improvizon një poezi. Tjetëri merë atë fillimin e karierës, prap një poezi. Tjetëri ka një aktivitet ku zbulon aftësit e ti e tjerë, ose vetë është poet, prap një poezi. Në të kuptim, edhe grupimi i këtyre pjesëve në prozë, po themi publicistikës, në libra tematik, si që është sociologia, nuk i mëjmë në të tjerat, por janë në disa grupime, mjaftë interesante edhe për ditë të sotshme. Mm-hmm. Asë më tërë, kur sociologia Fishtës është prezent, do të ishte aktive edhe në realitetin e tanishëm, shqiptar. Profesor Tonini, për të mbyllur pjesën e fëmijërisë, nëse nuk do zbulohej nga Leonardo de Martino, do të kishim këtë fishtë që kemi sot? Pyetja më e thjeshtë që mund të shkojë në mend, për përpiqje me dhënë një përgjigje. Talenti, ajo që kam idenë që është edhe një fill kështu gjeniu, është pa mundur të mahet brenda, do shpërthej. Është talent, sepse do të përplaset, do të gjej vendin e vet, do të gjej pasuesit e vet. Është pa mundur të them unë kështu. Kjo i takon Fishtës plotësisht, sepse nuk është se mi di si ku Fishta lindi, mi di si ku Fishta ka letëm kohën e partë me njësi. Ka Fishta që u grupu në studentët që meshë rrugën e franciskanëve, nuk është kjo që lini Fishta. Jo kushdo që veshë i fratin e Fishta bë poet, jo kushdo bëhaj mos i Fishta. Fishta kishte gjërat veçanta, bile matë men edhe një provinciali franciskanëve të Bosnjë e Hercegovines, i cili lexon një studim të Fishtës, të tyrkusit, që po të themi në më da këtë pas, dhe flet me superlativa. Është i talentum, është original, dhe ka një latinisht e shumë mirë, dhe për gjithë të huja, Fishta ishte tepër i dhanë dhe tepër i plotësum. Universi Fishta. Ju vetë këtë do të veçonit nga aftësit që kishte Fishta? Poetin, publicistin, arkitektin, piktorin, përkthyesin, diplomatin, politikanin dhe më vonë zhvillimet. Prapë një rëndësia me thanë që është gjeni. Dhe gjeni ku do që të vejtë dorë, mbi një qka bukur, mbi një lullë, mbi një, po themi, një dik hidrocentrali. Edhe të Fishta është tivë. Ku do që ka vënë dorë, i ka vënë dorë me këtë markë që është shenja e gjeniut. Ju i keni kushtuar disa botime Fishtës. Mendoni se e keni ezauruar? Asnjëherë. Kur po mendoja në fillim fare, duke u marrë me këtë dramatizimin e lahut së marxismit, kam kuptu që Fishta është një figur e cila ta njete me a kushtu, nuk e arrin me zbulu fundin e ti, sepse qëto vepër e ti lezohet në kotë nëshme, lezohet nërshë. Folën me për muziken, për i thotë e këtyre shokët vetë, mos harroni, unë kam ba traktat për muziken, sepse edhe ty folë teorikisht për muziken, a e shprap gjeni. Si pas jush, përse nuk u rehabilitua plotësisht me njerë pas viteve 90, se arsyet gjatë viteve të diktaturës paka shumë dijen. Sepse u mjaftu njerëzit duke thanë që u rehabilitua, sepse nuk gjetën shkaqet pse u ekskomuniku. Po gjenë shkacit pëse u ekskomuniku, atër gjenë edhe disa shkacit tjera pëse a i mës në nëndhjes nuk ishe ta ma një rehabilitum. Pëse përsritit të njetët e këndështrime kunër Fishtës edhe sot e kësaj dite. Për shemull, pëse thua që gjuha Fishtë është fështirë, me pytin në ullqin, a dhe dzohet Fishtë a njësaj sin veri, sin njuk, që a dini jukën e Shqipërisit, ashone. Dy ore gjysë nga Tirana në Vlorë, dy ore gjysë nga Tirana në Ulqin, ka distancë, dy ore gjysë është gati një diagonale e qytetëve të mëdha botërore sot, pra nuk është lakësi aty. Por neve e rrisim të vështirësi, e bëjmë dhe me gjuhë arkaike, dhe më ne themi që duhet të mësojnë nxënësit në përshkolla disa gjuhë shqipe.
edhe dje dëgjova këtë term kur ishim në sesionin shkencor të Akademisë Shkencave. Ti mësojmë fëmijëve gjuhët shqipet. Ku ka gjuhë shqipet? Një gjuhë ka shqipja. Një gjuhë. Edhe nuk është ndarë në dy dialekte. Të dy dialekte bëjnë një gjuhë është gjuhë shqipe. Se cili shqiptarë duhet t'i di këtë gjëra. Besoj që gjuhët është pasur fjala për dialektet. Për dialektet këse një gjuhë. Nuk janë gjuhë. Është një gjuhë. Gjuhë shqipe, jo në dy dialekte. Gjuhë shqipe është edhe e veriut edhe jugut. Dhe veriu i jugu Shqipërisë nuk ndahen në të tatilë që me pas diferencë ka qëtë mave. Një shkodranë, shkën në glonë, mas gjysë more fletë si glonjatë. Një glonjatë, shkën në shkodrë, mas një orë po zemë fletë si shkodranë. Nuk është e fështirë, nuk ka dadadhimet e tira si që kanë gjutë e tjera. Kam pa fjallorë shumë të ashtë gjuhës italiane edhe siciliane. Nuk ka që në tira. Gjuhë shqipe. Ndërkohë që më është dashur të lexoj për këtë emision, profesor, kam kuptuar që thjesht duhet lexuar me vëmendje. Po. Nuk mund ta lexosh kalimti si mund të lexosh diçka tjetër. Shkrimet e fishtës duhen lexuar me vëmendje. Nuk është çështja tek dialekti, është e vëmendja. Bim dakord të unë bitë të ty me vëmendje dhe një lexim që bëhet në kudo në botë. Nuk është që duhet ta dish patjetër kuptimin e fjalës, pjesës. Për me kuptu fjallin ose me kuptu paragrafin. Është problemi që një fjall kalon edhe, së dhe më të kërash poezi, kalon edhe si tingull. Edhe mi herë e kuptan që dhe më thanë me te. Së është nevoja me ha fjallorin pa tjetër. Por, në qëllë si do të bëhet një imputim akademik i fishtës, këtë i bëtë nërë kulturës shqiptare. Imputim akademik kam parasysh këte. Nga gjithë variantët që ka fishtat e një poezi e të zemë, zgjidhet ai që është më përfaqësuesi. Në shënimet e këtij libri vendosen edhe shënimet filologjike për një fjalë, për një trajt, për një strukturë sintaksore që janë probleme që lidhen me gjuhën. Duhet ta marrë përsipër akademia? Sigurisht. Kur flas akademia mund të jetë edhe një universitet, mund të jetë edhe një kështu, nuk bëhen privatisht të punë. Butimi akademik është butim akademik. Të tjerët luajnë, bajnë komentet tjera, bajnë komentet nëryshme tjera, por botimi është kënë që, ose ka nevoj me Levis, më gjithet vetë Akademia e Levis. Keni pasur rastin të kë sesioni shkencori Akademis? Po. Profesor Tonini. Rasti është që tjilë, shkrolla e përdor fishta dhe disa thonë edhe shkrolla dhe qujnë arkaizm. Pjallor tonë qujnë arkaizm. Për shkronjat? Për shkrolla. Arkaizm i pjallet shkronjat soqme. Po. Por nuk është kështu. Sepse fishta ka kriju një fjalë të re shkrolla. Ajo ka kuptime të ndryshme, ka kuptimin e shkrimit, ka kuptimin e mistik të veprës, ka kuptimin e heroik të veprës, ka kuptimin ironik të veprës, ka kuptimin tragjik të themi dhe këte. Ashtë një neologizm. Dhe s'ke nevoj me haf fjallore me pa qa shkrolla. Ti nda që mërë shkrojnë, nda që mërë artikun, nda që mërë lidhje mistike me lexuesin, si dush mëre, je brenda. Dhe në momentet caktume njëri vetë duke lexu një poezi, ka kuptim tjetër të poezis, ka neshmëri tjetër të poezis, dhe pikrish ke neshmëri haset e gjuha fishtës shumë mirë. Dhe s'ka nevoj për këthys ose nërmjetësus. Profesor Tonini, mendoni që ka kufizime fishta? Nëse po, lidhen ato me kohën kur jetoj, apo me atës e individ? Edhe kjo doli edhe në sezon shkencor. Dolin si ide që ka dhe maja, ka dhe në të duke në ideologjie e te i kalume në kokë japon, sepse poeti jo ashtë poetës ashtë. Ashtë poet në gjdo germë, në gjdo fjalë, në gjdo varkë, dhe fisha është i tilë. A mund ketë edhe receptimet e ndryshme, mund ketë edhe një shmerit ndryshme, mund ketë, për kësë se banë kofizim, unë në që është poetë. Unë që është artist dhe si tjith ai është jashtë këtyre gjykimeve tona që na kufizojnë edhe në marrëdhënie me te. Ju jeni studiues i letërsisë. Nëse do t'ju pyesja, kë vlerësoni më shumë nga shkrimet e ti duke përjashtuar lahutën e malcis, cila do t'ishte zgjedhja juaj? Kotë nëryshme jam marrë me gjënë të nëryshme. Tashti, jam t'ju marrë qik ma tepër me mendimin kritik letrar të fishtës. Dhe duke marrë vendimin kritik letrar të fishtës, fishta ka një artikull mjaft një studim. Nuk po e quaj se po një traktat, po themi, zejet e fjalës.
piksime estetike, qënë zejet e fjallës, mjeshtria e lëmimit të fjallës nga poeti. Dhe është mjaftë interesante. Të shpërtesh kam të në qërë, se shikojmë planin tjetër, planin historik. Në kam parasysh dy veprat madhore të Fishtës, njëna është ajo që u shkru për të ledzu në gjatë kohës e konferences paces në Paris, që e ka titën shqiptar dhe drejtet e tyre, e tynjës, e thamë përbjohën. Publicistik. Jo, nuk ka publicistik. Kjo është seja, dhe që të seja Parisës mm-hmm. e u shkru në Paris. Mm-hmm. E ka nga bim disa që thonë që kjo seja është ledzu për Fishtës. Fishta shkrej dhe ka ledzu Bumqi, im zëtë Bumqi atë. E shkrej italisht dhe im zëtë Bumqi e kthej në frangisht dhe ledzoj të Universitetit Katolik i Parisit për të sensibilizu opinionin frances me që ishe shqiptare nërë dret. Sa po këthyn në konferencën Parisit në 19-20, a për këthyn kretë Shqipë, Fishta vetë dhe kthej në butun si bëshurëm vete. Është një nga studimit, po themi studim, një nga eset malore të letërsi shqiptarë, në që se bashkojmë esen e Pashkovasës, esen e Frashit, sami Frashit, esen e Tretës, esen e Gjergj Fishtës, që përbajnë një, Shqipëria që ka qenë qështë dhe që të bëhat, shqiptarët, Shqipëria dhe shqiptarët. Të vepër e njofim pak, duke njof të vepër pak, një arsi që njofim pak Fishtë, njofim dhe vepër në Fishtë, njofim pak. Sepse shkojnë për dhe, pse njëfim pak të vepër të Pashkovasës. Është butu të ke abetarja Stamollit. Ma vënë është butu dhe brëshurën vete, po herën e parë është butu atje. Kër është butu të abetarja Stamollit, Pashkovasa ka butu dhe frëngjisht edhe anglisht. Ishë njështë të mirë gjyëgjuve. Edhe kjo për sensibilizimin e opinionit, jenë të lufta, jenë në prak të jizësiptarat prizenit. Është një vepër malore, dhe për të bajnë dhe tria bashta për bajnë një pjedestal të malë të Shqipërisë të kohës rilinjes. Ju përmendët edhe teatrin e Fishtës, madje keni bërë botimin e para fundit për teatrin e Fishtës. Cila nga veprat e ti teatrore ju befason? Befason. Malështore është Juda Makabe. Juda Makabe, kur po shkrunte Fishta, thot nuk ka vepër subjekt tjetër që mund të marrim për të pasqyru lëvizjen shqiptare, heroizmin shqiptar. Trajtimi që është bërë kësaj dhe vazhdon të bëhet është se gjithmonë, jo vetëm që është e Fishtës, që ka dhe neologjizma që jo gjithë mund të kapën qysh me lezimin e parë, por është edhe subjekt fetar. Është subjekt parafetar, në këse mund të qëjmë, sepse për këtë janë histori që i përkasin Biblës së vjetë, jo Biblës së re, dhe Fishta trajton me mjaftë drejtësi, dhe unë kur jam marrë me tek, kam parë që në Biblën në gjuhën shqipe nuk ekziston cikli Makabeut. Pse nuk ekziston? Sepse asha jo edhe pra aprovume më fut në Biblën e vjetër, janë në skjellë disa që duhen, që i shërben ose që paraprin Biblën e re që është ardhja e Krishtit në... Por është një vepër, në qësa është me subjekt biblik, së prishpun, me shumë do më thani dhe e shkru me mjeshtri. Mani me një fjallë, Fishta në, kur shkru në të trezin Juda Makabe, studion të Shakespeare-in. Pra është një vepër Shakespeare-iane, për ta shikojmë shumë. E dyta, me që thash këte për thëmë në tjetër, Fishta kishe ledzu gjithë Molierin dhe nuk përkthen të Molierin, për përshtat të Molierin. Nuk e përshtat të, si mund të themi, një diçka që i ka bërë për shembull dhe Noli. Por si mas Molierit, dhe më thanë, subjekti Molierit është kë, me këtë subjekt Molierit e përshtatën Shkoda. I ndrote emnat personajëve, hiqte mizanskena, vendose mizanskena të ndryshme, dhe bante një vepër e cila fiton të përshembull, liku për men, kam rritë edhe unë me ma të rëgu subjekte njëzë që i kishin panë skenë, për liku për men. Ka dhe mjaft tjera, dhe po thuj se gjithë komedite Molier, pse? Kërkon të rrugën e përëndimit, kërkon të një qytetrim tjetër, nga qytetrimi ku kishtë e ra Shqipëria atëherë, mas 500 jetë rubri. Kërkon të një diçka që ishte ardhë më tamanë. Cilat ishin qastet e fundit të, ose më mirë si ishin qastet e fundit të Fishtës? Dhimishme. Fishtë duket mendon se kreu mision në vetë.
ai dha dorën përfundimtare, një vepra që ka majt shumë gjatë në dorë, që mund të vepra dytë pas lahutës. Dhe kjo është jerina, ose mretnesha luleve. Duket si një titull, një vepër skenike për fëmi, fatikisht, por është një vepër fisnike për më të rriturit. Në fundfumit për zgjedhje, që ne kemi problem sot e kësaj dite, ati flitet për zgjedhje demokratike, për fushatat e zgjedhjeve pra zëllore, ati flitet për një mirë kuptim midis grupeve të nëshme që kryohen për të zgjedhë mretneshin e luleve që është jerina. Aty ka dialogje dhe monologje të habiqme me sunu, nuk do me thamë me në robru, me sunu do me thamë me tërgu rrugën, me një mumë në rrugën e mirëqenjën dhe prosperitetit. Kjo është jerina, kjo është sejtë jerinës, të cilën Fishta kështë shkru në përgjigjit e një ishtë kryministri sërb, që është prav aktuale, më që si shikojnë problemet që, i cilë kështë edhe në shqiptarët nuk din të shkruan për gruan, për bukurin e gruas, për qësish për femrën, sepse janë një stegja dhe për këtë zëtines të qeverisin, që janë dejnë të dalin pavarët, në më bete politike. Por Fishta nuk i përgjigjet drejt për drejt, i përgjigjet me erinin që është një vepër vërtet madhështore. Edhe unë kam qujtë në dramë lirike, Fishta që në melodramë, për kam qujtë dramë lirike, ka një lirizm, ka një koncept bukurën të habitëshëm. Profesor, dhe një pyetje të fundit, për çfarë duhet kujtuar Fishta çdo herë dhe nga çdo kush? Bukur. Fishta duhet kujtuar si një intelektual i klasit parë të gjitha kohrave. Edhe kur ka jetu, edhe pa linë më krahasu me gjitha ta, Fishta është ky intelektual i pa krahasushëm. Së dyti, që i vjen bën me kënë parë, Fishta është në radhë parë shkrimtar. Dhe brenda këtij shkrimtarit Fishta është poet. Është poet sepse ka shkruar vargje satirike, është poet sepse ka shkruar vargje lirike, është poet sepse ka shkruar vargje epike lahuta, edhe në tjetër ka, është poet sepse ka shkruar vargje dramatike. Pikpamja e tij ishte e tillë se të krijosh në Shqipëri një elitë shkrimtarësh që të bënë një letërsi klasike si pas modeleve të letërsive të perëndimore. Fishta duhet kujtu sepse është një institucion si që është teatri, ku aje ka zotru me gjitha shqisat, me gjithë trupin e vetë, dhe është mishru me te, barabar si me lahuten, barabar si me jerinen, barabar si me mrizin e zanave dhe vadhe parisit. Kjo institucion është një institucion te për demokratik. Kjo institucion është një institucion te për qytetar. Është një komunikim i gjerë i artit, me masat, dhe kjo është e lidhë me një fakt tjetër që njerëzit nuk dinin të shkruanin shqip, e të lexonin në të shkruanin shqip. Në teatr, mi mërë vërë gjitha gjanë, s'ka nevoj me shkrua, me lexu, që e kemi mjaftushem me dëgju. Dhe njerëzit delqin e përshtypjen nga më të nëshmet, ma optimistet, edhe prej një tragedie si ju të më ka be. Fishta, mas këtyre, është dhe burri madh shtetit. Sepse, ishte deputet, deputet ka qenë krahën e opozitës, që nuk ishko një privi, do t'ishtë në krahën spagut medium, me t'ishtë, ishte shumë aktiv, ishte shumë i vëmendshëm, dhe është kujdes, si që thote me alan brezni sarshme, është kujdes me alan shumë gjëra të tia, të shkrume dhe të dokumentume, por neve akume nuk i kemi sistemu. Një botim dhe të vlimë, që e kam drejtu unë, është banë lesh, është botimi më i plot drejta që veprave. Ka dhe nga tresa, ka dhe edhe konflikte që smerët vesh pëse janë e pëse janë. Kur Fishta është vetë një figur që vetëm duke i drejtu ati shumë konflikte. Kryon dyshina, kryon atë rrugën e trenit, treni me shumë vagona, ka gjithë qka aty mund të marrë është të Fishta. Edhe në këtë kuptim thëm që të janë gjëra që të Fishta të tjenë më përkujtu gjithmonë. Edhe du të kemi parasysh diçka, që është shumë interesante që Shkodra përmendet si djepi kulturës, po këtë djepi kulturës ka pas disa figura. Maro për shembull janë vendin e dur, janë në pedestalin e meritum. Teatri Shkodran duhet të kishte Fishtën atë kryesorin ose idhën në vetë ose mrojtësin, si që kanë pas dikur për anit greke, mrojtësin e teatrit në Shqipëri, sepse teatri Shkodër teatri shqiptar, po teatri Shkodër teatri Fishtës.
duke folë më shkaj me një atë diçka tjetër, ka dhe një risi tjetër të fishtë që disa e marrin për arkaizm. Cilë është risia? Fishtë është ka një vepër të madhë si që është lahuta mëlësisë. Risia ti është që lahuta mëlësisë është shkru për analfabet. Por, nuk e lezojnë vetëm në analfabet, e lezojnë edhe ajka intelektuale, pa të përmenë dy për e tyre, Çabein edhe Poradecin. Poradecin nuk njifë të poet tjetër përveç vetës, po të fishta aj ngre shumë lartë dhe fishta në matë lësumë për shkrimtarve ashtë për lasgush Poradecin. Ata vite lasgushin Shkoder, edhe takoheshin e bashkë bisedonin, edhe fliqin edhe gjenat që nështë ka cena për të marrë vashkurt, ne, sepse kanë kanë me styre, kanë folë me kodet e tyre, me kodet poetve të mudhaj. Dhe fishta versohet për ti. Mos harrojnë se Bej ka thanë, jam gati me nëru fenë për lahutën. Kurse ne nuk e lexojmë. Ne nuk përpiqemi ta fusim në përshkolla. Nuk përpiqemi që ta fusim në mënyrë të tillë në përshkolla siç ka gjithë bota gjenem. Kush mendon ju se e lexon Shakespeare-in sot në tren? Asnjë. Ta në kanë mësu në shkollë dhe kanë mjaftushëm një hori për Shakespeare-in e tyre anglesë ose anglisë folësit kudo që janë. Jo të tritë, nështë jo shqiptartë, sepse e kanë vështirë me lezu tragedi dhe veprat e Shakespeare-it. Nuk e kanë të letë me lezu, por marë një poet tjetër në teren me lezu. Asnjë në Itali nuk e shef me Dante Alighieri-n, asnjë në Spanjë nuk e shef me Don Quixote-n. Por a ka në Spanjol që nuk e njef Don Quixote-n në detaje? A ka në Italian që nuk e njef Dante Alighieri-n në detaje? Unë besoj se jo. Që të të nëllë të botës në qëse do t'i hitësim këto poet të mëlaj, se poet janë dhe ata. Edhe Don Quixote që është në prozë poezi është. Një poezi thersë, një poezi përqeshëse, dherë në malështi. Që të i nëllë të botës në qëse nuk do ishin vend në tyre, sikur kanë hek fishtën, sikur vazhdojnë me anashkalu fishtën sot e kësaj dite. Pra problemi të këmë të isa ime dje, është fjallat që përmenë shkrolla, nuk u gjetë në letërsi, thot, në fjallorin online të Shqipës, Shqip-Shqip, thot, nuk u gjetë në letërsi, nuk u gjetë, nuk e kanë studiu, a nuk ju duke shkrimtar fishta, që unë besaj që e ka kryu këtë neologizëm, nuk u gjetë në letërsi, ku ja themi këte? Pse duhet me neja i fjallor prapa të? Pse duhet të themi kemi edhe ne fjallorin Shqip-Shqip në internet? Pse duhet të bëjmë të punë? Ku kërë kësë të bëjmë mirë? A e duhet bëjmë mirë e duhet bëjmë me përgjithsi. Unë dhe gjohë që mrapë më thanë në profesorët aty që është ju punu për këtë fjallorin e shkrimtara ku hënë dhe fishta. Profesori, falenderoj shumë që ishit në emisionin ton, i bëtë ndërë këti emisioni. Edhe unë falenderoj edhe me të fjallë që më thoni, edhe më vjen mirë të bëtë nërë fishtës gjithmonë, se i bëtë fjallë, i bëtë nërë popë, i bëtë nërë gjuhës shqipe. Sepse një nga dimension të fishtë harohet, atëm, është gjuha shqipe. Ai minë 1902 kur u bë drejtori i shkollave franciskane, çaja për të bërë futi gjuhën shqipe si gjuhë mësimi, se ishte gjuha shqipe. Mësoi se gjuha e dytë ose e tretë, mësoi se turqishtja, mësoi edhe shqipja. Kjo e futi gjuhë mësimi, domethënë, matematika bëhet shqip, biologjia bëhet shqip, fizika bëhet shqip, ku të kërkohen të vendin nëse termat përfundimtar që të meten në gjuhën shqipe etj. Gjëra të natyrës. Prapë është dorë e ti, është me madhërishme e dorë gjeniu. Ty me noj, kur sose dita, të ripotën kur e mbulon. Dhe që ty, shohun e handër, dhe se ty që e t'kam mendim. Më rështirë e ti mi qëndër, për ty lejtë mi në gjondë e shpirë. Dërë dështirë e ti mi qëndër, për ty lejtë mi në gjondë e shpirë. Po dhe ha. Se për qaj, se lo punie, si shqip mija i
pa ty lule sfidje nera, pa ty pema fryt nuk mbjen. Mu pa ty nuk mdet pran vera, pa ty djedi nuk shkëm qen. Ersa të mune me ligjrue, e sa gjall me frymur jam. Kur shqipi sa me të harrue, dhe në morën me të parën me më ka. Kur shqipi s'ke me të harrue, edhe në morën me të parën me më ka. Po dhe hana do të adije, e dhe tjeli do të pa. Se për shaj, se rogullie, si shqipi. Të nderuar, sa më thellë të studiohen shkrimet e Fishtës, sa më qartë të shihet midis rreshtave të tij, aq më tepër do të rriten vlerat e një personaliteti të përmasave gjigande, të një poeti kombëtar si ai, më i miri të mirëve, i ashtu quajturi Homeri i shqiptarëve, referuar lahutës së malësisë. Rrallë ndodh që 150 vjet nga lindja e një figure të tillë të historisë së një kombi, vepra e tij të jetë aq aktuale, a thua se është shkruar për kohën tonë. Rrallë ndodh që të duket sikur është ende gjallë, apo sikur është larguar nga jeta pak vite më parë. A është vlerësuar sa duhet? Përgjatë këtyre emisioneve do të përpiqemi të japim përgjigje kësaj pyetjeje, por çdo herë përmes kësaj rubrike do të përcjellim atë që kanë thënë ndër vite personalitete shqiptare dhe të huaj. Le të vazhdojmë edhe sot me shkrimtarët dhe studiuesit tanë. Zef Mark Harapi, një nga të persekutuarit e kishës katolike në Shqipëri, do të shkruante në hyllin e dritës që më 1931-shin. Shqipnia qiti në lam theatrale përfesuesin e vetë të evu kras me letrarët manzat të këti hartit bukur. Atë fishta ja kalon goldonit për gjallësit të dialogut, natyrsit karakterit, stil populluar e sidomos për kapastria e gjuës e mdyrës e thanjeve. Andetari shkodran John Kamsi do të shkruante më 1921-shin. Fishta i fali Shqipnisë më të madhin poem historiak epik, lahutën e malësisë. Po mendore lavdis, e ngrehun prej dashunisë së ti birnore, nanës së madhe Shqipni. Faik Konica, figurë qendrore e lëvizjes kombëtare, studiuesi historisë dhe gjuhës shqipe, që më 1908-ën do të shkruante. Kot mundohen grekët e sotëm të gjejnë në letërsinë e vetë një vepër më të plotësueme se lahutën. Mitrush Kuteli, poet dhe autor, publicist shumë i njohur, mjeshtër i fjalës shqipe, do të shprehej. Fishta, zëkryet e vendit në poezinë shqipe.
Henrik Lacaj, përkthyesi klasikëve, leksikograf dhe pedagog shqiptar, do ta vlerësonte fishtën pas ndarjes së tij nga jeta. Shpirt poliedrik At Gjergj Fishtës, mendja e tij zbuloi në botën e artit sekretin e fuqisë epike, të thimthit satirik, të bukurisë lirike dhe të një proze shëmbullore. Jo vetëm, penda e Fishtës përfshini dhe atë gjini letrare që ka emrin dramatik. Profesor Dr. Krist Maloki do të shkruante në gazetën Dielli më 1960. Gjergj Fishta ka hyrë një herë përgjithmonë në pantheonin e kombit shqiptar, si rapsod i nalt i maleve tona, si personalitet publik, si tribun i popullit dhe si pishtar kulturor. Shkrimtari mirë njohur Petro Marko do të shkruante për Gjergj Fishtën. Fishta është elefanti mbuluar nga pluhuri gjatë dekadave të regjimit komunist, 1944-1991. Shkrimtari dhe poeti Rudolf Marku më 1991-shin do të shkruante. Gjergj Fishta shumë dimensional, ky dramaturg, publicist e polemist i shquar, është njëra ndër figurat më të plota në historinë e letrave shqipe. Ai që një interpret i genit shqiptar, ai ngjasonte me një gdhëndës të kujdesshëm, i cili diti të punoi mirë vetëm në trungun i lirë, për të nxjerrë prej aty fytyrën tipike të fisit arbënor. Recep Qosja e quante lahutën e malcis, një enciklopedi e tërë për kulturën e Gjergj që përmban vepra, si historike, letraro-artistike, folklorike, etnografike. Ashtu si kundër do të kishte njerëzimi më të varfër fondin e vlerave të veta shpirtrore, po të mos kishte Iliadën dhe Odisen, komedin hynore dhe Eneidën, Don Kishotin dhe Hamletin, Faustin, Luftën dhe Paqen e Vlezrit Karamazov. Po ashtu do të kishin shumë të varfër fondin e kulturës së vetë shqiptarët, malazezët, kroatët dhe polakët, si kur të mos kishin lahutën e malqësis, kunorën e maleve, vdekin e Smajlagës dhe pan Tadeushin. Ishte edhe për sonte Universi Fishta, operator zëri Redi Kristo. Një përshëndetje nga unë, Kozeta Hoxha. Dersa të mundem me ligjru, e sa gjall me frymun jam, kur Shqipni s'ka me t'haru, edhe në vor me t'përmend kam. Universi Fishta, cikël emisionesh, kushtuar At Gjergj Fishtës në 150 vjetorin e tij të lindjes. Ideja dhe realizimi, Kozeta Hoxha. Konsulent, profesor doktor Lek Sokoli. Kryeredaktore, Ermenita Safa.